Zonja dhe zotëri, mirëmbrëma. 25 prilli është një datë që në analet e historisë ushtarake njihet si dita e nisjes së betejës së Gallipolit në 1915 apo betejë e Çanakkales. Një operacion që filloi me luftën e fuqive të mëdha dhe me besimin e tyre se mund gjunjëzonin rajonin brenda natës, por që përfundoi fatkeqësisht në një thertore e cila ndryshoi fatin e perandorive dhe ekuilibrat ushtarak dhe gjeopolitik të kohës. Sot, në vitin 2026, fryma e Çanakkales apo e Gallipolit është rikthyer, por këtë herë teatri nuk janë më Dardanelet, por e gjithë lindja e mesme dhe mesdheu lindor aty ku është duke u bërë beteja më e madhe e përgjakshme për gazin dhe naftën e mesdheut, të cilën do t'ju shpjegoj sonte në detaje dhe çfarë ndodhi në samitin e Kipros, pse ishte atje Edi Rama me Ferit Hoxhën nga Greqia, kaluan në samitin e Kipros, loja e madhe e gazit, çfarë po luhet, duroni me kujdes, do t'ju shpjegoj të gjitha sot, sepse kanë të gjitha lidhje me të ardhmen tuaj, fatin tuaj dhe fatin e kombit tuaj. Çfarë ishte shkurtimisht, se është shumë e rëndësishme ta kuptojmë betejën e përgjakshme për gazin dhe piraterinë e kaltër, luftën e përgjakshme në mesdhe për gazin, është shumë e rëndësishme ta kuptojmë shumë shkurtimisht edhe betejën e Gallipolit apo Gallipolit apo betejën e Çanakkales 1915. 1916 ishte një përpjekje e fuqive të mëdha gjatë luftës parë botërore për të kontrolluar ngushticat e botës, siç është sot Hormuzi, lufta për Bab el Mandabin, lufta për Hormuzin, lufta për ngushticën e Gibraltarit, për kanalin e Suezit, gjithë këto rrugët që kontrollojnë kanalet botërore të tregtisë. Lufta për të kontrolluar ngushticat ka qenë e hershme dhe aso kohë sigurisht kontrolli i Dardaneleve ishte një betejë që do të ndryshonte rrjedhën e historisë dhe të ekuilibrave gjeopolitik të botës. Aleatët zbarkuan me bindjen e një fitoreje të shpejtë, por u përballen me një rezistencë të fortë aso kohë osmane, terren të vështirë dhe humbje të mëdha. Operacioni dështoi në mënyrë spektakolare dhe u bë simboli i gabimeve strategjike të fuqive të mëdha. Kjo lidhet tashmë edhe me luftën e Iranit, ku do ju çoj të shihni çfarë po ndodh minutat e fundit, lajmet nga Washingtoni, kulisat prapa, gjithmonë do të dëgjojmë diçka që nuk ja thon diku tjetër, dhe do ta lidhim edhe me betejën e përgjakshme për gazin e mesdheut. Sot në vitin 2026, fryma e betejës së Çanakkales nuk rikthehet si histori, kthehet si model gjeopolitik, apo si mendësi ushtarake, apo si strategji ushtarake. Në Gallipoli, fuqitë e mëdha menduan se mund të kontrollonin nyje strategjike, për shembull ngushticat, dhe menduan se mund të ndryshojnë balancën globale me një goditje të shpejtë. Shkojmë ta kuptojmë atë datë, se është shumë e rëndësishme që të kuptojmë betejën e sotshme për mesdheun, sepse do të jetë betejë e përgjakshme, do të ketë tradhti të mëdha dhe kanë filluar tradhtit. Lojën do t'ja shpjegoj tani. Për ju që më shihni për herë të parë, unë jam Kreshnik Osmani, u flas nga Akademia Gjeopolitike e Lëvizjes Atbeu. Mirë se keni ardhur, shpërndajeni videon dhe çojani atë pjesës tjetër shqiptare. Fuqitë e mëdha u përballën në Gallipoli me tre realitete. 1915, rezistencë të fortë lokale, me keq vlerësim të terrenit dhe me përshkallëzim të paparashikuar të gjitha skenarëve të betejës. Sot teatri nuk është më Dardanele, as Turqia, por i gjithë rajoni i lindjes mesme, bashkë me Mesdheun, bashkë me Jonin dhe Adriatikun, aty ku do të bëhet edhe një betejë dhe po shkryhet një betejë nën tryez, të cilën ju nuk ju a lënë ta shihni televizionet e Beogradit në Tiranë. Si ndërtohet paralelja? Duhet të ndërtojmë menjëherë paralelen në luftën Iran-Shëba, Izrael-Iran, vendet e gjirit dhe lufta e përgjakshme që do të jetë për gazin e mesdheut. Fillimisht paralelja ndërtohet sepse kemi të bëjmë me nyje strategjike, përplasja për energjinë dhe për kontrollin e rrugë kalimeve, një lloj ndjes si në Dardanelet vitin 1915, sot kemi ngushticën e Hormuzit pra. Irani
ka kapacitet ende të blokojë dhe po tregon se ka ende fuqi të blokojë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e gjirit nga ana e tyre kanë një skem tjetër, Izraeli ka një skem tjetër, Izraeli e sheh këtë si pjesë të një zinxhiri më të gjerë sigurie rajonale dhe pas një diskutim ka plane krejtësisht të tjera. Këtu nuk kemi të bëjmë thjesht vetëm me një luftë lokale, kemi të bëjmë me kontrollin e të gjithë ekonomisë së botës. Paralelja e dytë fillon tek iluzioni i goditjes shpejt. Ajo që Trump mendoj se do të zhvillohej në Venezuela me të njëjtin skenar në Iran, dështoi dhe nuk u realizua, sepse Venezuela dhe Maduro ishte një realitet tjetër. Lindja e mesme është një realitet tjetër. Dhe këtu paralelja bëhet akoma më e pranishme kur flasim për rrezikshmërinë e lartë të përshkallëzimit dhe daljes së lojës dhe të luftës nga parashikimi. Në çana kala fuqitë e mëdha menduan pra do hyjmë, do të godasim dhe do fitojmë me një herë. Sot është situata se kemi disa lojtarë rajonal dhe botëror. Izraeli mendon për goditje precize ndaj objektivave të Iranit dhe kjo ishte arsye pse e bindi Trumpin bashkë me Mossadin, ndërsa amerikanët tentojnë të bëjnë ndërhyrje të kufizuara, herë duke kënaqur Netanyahu dhe herë duke aprishur qefin atij. Por në realitet kemi një panoram krejt tjetër, një shkëndi e vogël sot mund të hap një zinxhir reagimesh të jashtëzakonshme të cilat mund ta nxjerrin lojën komplet nga kontrolli. Kemi një paralele të tretë shumë të rëndësishme, që është rezistenca lokale. Kemi një asimetri e cila është duke thyer planet e mëdha. Një lloj si në Çanakkale, kur turqit dhe Kemal Atatürku aso kohë, Mustafa Kemali, edhe sot Irani nuk është duke luftuar vetëm drejt për drejt, por përmes rrjeteve të tij në rajon dhe aleatëve të tij proksi që ka në rajon, milicit shiite, grupet armatosura dhe shtetet të tjera të vogla mund të bllokojnë, tregojnë qartësisht se mund të bllokojnë edhe superfuqitë mëdha. Pra fuqia sot nuk është vetëm teknologji, është edhe terren, është edhe kohë, është edhe durim. Paralelja e katërt shpejt e shpejt është rreziku i përshkallëzimit. Nga konflikti lokal mund të kalojmë në krizë globale. Çanakkaleja ishte një front i një lufte botërore, Gallipoli ishte një front i një lufte të madhe botërore për kohën 1915, ndërsa një përplasje mes Izraelit dhe Iranit mund të tërheqë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e gjirit në një luftë akoma më të madhe. Çdo tension në ngushticën e Hormuzit është duke troditur dhe duke goditur drejt për drejt i tregjet globale. Pra, nuk kemi të bëjmë në luftën e gjirit, nuk kemi më në një luftë rajonale, por një krizë dhe një luftë e cila ka potencial global dhe këtë ne e kemi thënë dhe e kemi shpjeguar çdo ditë, nuk do të harxojmë minutat tuaja të shtrenjta për këtë shpjegim. Të kalojmë pak më poshtë. Çanakkaleja tregoi botës dhe gjeopolitikës sot se fuqitë e mëdha humbasin në qoftë se ato do të bëjnë një nënvlerësim të realitetit. Sot në 2026 e gjitha gjë është duke u luajtur mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Iranit, Izraelit dhe vendeve të gjirit, ku qëndron diferenca 2026 me 1915. Atëherë luftohej për një ngushticë, për Dardanelet, sot luftohet për gjithë lindjen e mesme. Dhe ajo që ndryshon sot nga atëherë është se sot një gabim i vetëm mund të ndezë një zinxhir i cili mundet ta hedhë të gjithë botën në erë dhe ne jemi prag të atij zinxhiri. Tashmë të rikthehemi tek thelbi i të gjithë këtij shpjegimi që ja bëra dhe të shkojmë atje ku është synimi ynë madhor dhe të kuptojmë gjithë lojën në makro, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme të kuptohet. Nuk do flasim vetëm për diplomaci, të jemi të qartë, do të flas për atë që quhet diplomacia e rrenës apo diplomacia e mashtrimit. Është sot në mënyrë spektakolare duke u shndërruar në një doktrinë kjo ide.
Ndërsa shtëpia e bardhë në Washington buzëqesh përpara kamerave në Islamabad, radarët e Pekinit, të cilët nuk janë fikur kur, janë duke kapur diçka krejt tjetër. Një aeroplan mbajtse të regojnë radarët e Pekinit, të cilat ju unë ja kam shpjeguar për 36 milion dolar garda e revolucionit shkoj e mori si shërbim nga Pekini, radarët e Pekinit i ka të reguar iranianëve si një aeroplan mbajtse amerikane është rreshtuar bashkë me 2-3 anije të tjera të mëdha luftarake dhe me një pjesë tjetër të flotës ushtarake amerikane, është rreshtuar si një bish për i qeliku në horizontin e Iranit. Çfarë po ndodh? Një rrjedhje informacioni që ka dalë nga Pentagoni është duke tronditur nga themelet atë që quhet Aleanca e Atlantikut Veriut NATO. Çfarë po ndodh? Pyetja që djeg dhe që përvëllon në këto moment është apo sakrifikohet siguria globale për mbjetesën politike të një njeriu, e janë ta zbërthejmë pak nga pak të histori, por duke e parë në ndritën e asaj që unë kam dëshirë të quaj pirateria e kaltër e Mesdheut dhe samiti i gjakut dhe i gazit që është duke ndarë Mesdheun. Unë ju kam folur për vizitën e Ramës këto ditë në Greqi, është takuar me kryeministrin zotin Mitsotakis, më pas ka qenë ministri i jashtëm Gira Petritis, i cili ka qenë drek pune me Ferit Hoxhën për të diskutuar për gazin e jonit dhe naftën e jonit, për ndarjen e kufive, dhe loja është shumë e madhe. Jo, kam shpjeguar një pjesë, kthejuni tek videot e mëposhtme dhe pjesën tjetër do t'ju shpjegoj sot. Mesdheu lindor, në fakt tani që po afron bota, po sheh ku do të bëj pushimet me që po vjen dhe po afrohet dhe vera, Mesdheu lindor është parajsa e kaltër për sytë e pushuesve dhe të atyre që kërkojnë destinacione turistike për të pushuar në verë. Ndërsa për shërbimet inteligjente, për shërbimet sekrete të botës, Mesdheu lindor sot është kutia e Pandorës me gjithë kuptimin e fjalës. Çfarë po ndodh? Në këto ujëra të Mesdheut lindor flen, miq të dashur, rezerva të jashtëzakonshme gazi, aq të mëdha, aq të mëdha, sa mundet të ndryshojnë fatin e disa kontinenteve dhe fatin e përgjithshëm të ekonomisë botërore. Por ka një problem tek i cili duhet të ndalemi urgjentisht. Ky gaz në thelb, sipas gjeografisë, nuk është gazi i Europës, por është gaz i gjeografisë tjetër, që është në jug të Mesdheut. Në Qipro është mbajtur një samit shumë i rëndësishëm dhe po luhet një dram e madhe që media e quan samit në fakt, por historia botërore do ta mbajë mend si samitin e një piraterie të ligjshme për të marrë gaz, sepse Europa ndjehet në vështirësi, është bllokuar gazi i Rusisë, nuk blen dot nga Rusia, ka problem lindja e mesme, është bllokuar Hormuzi, gazi i Katarit, i Arabisë Saudite me zi po vjen, sepse është bllokuar situata dhe rajoni, nuk është qartësu ende lindja e mesme, nuk është qartësu ende Siria, Turqia, nga ku do kaloj gazi dhe nafta, nuk është caktu ende roli i Egjiptit. Për rrjedhoj ka nisur një samit i cili po bën një plan program të qartë piraterie, dhe ndërsa bota e gjitha i ka syt tek gjiri persik dhe tek Irani, në samitin e Qipros, ku ishte edhe Edi Rama dhe Ferit Hoxha, është duke u bërë plani për të kullufitur, për të gëlltitur të gjithë të gazin dhe të ardhmen e Mesdheut jugor, gazi i Egjiptit, i Sirisë, i Libanit, i Palestinës, i vendeve të Afrikës Veriut. Arma është gati, i është vënë silenciatori që të mos kemi zhurma kur të fillojnë krizjet, por lufta do të jetë e madhe për këtë pasuri marramotse. Ku do të vendosen kufit detar. Kufit detar do të përcaktojnë edhe ndarjen e gazit. Dhe ky është samit mbi të cilin varet e ardhmja e Bashkimit Evropian. Kujdes. Tani
të kthehemi urgjentisht, ju uroj të gjithëve mirë se ardhin tek ai që quhet samiti i Arit të Kaltër, apo samiti i Floririt të Kaltër. Historia nuk ka filluar sot, ju duhet ta keni parasysh, rezervat e gazit dhe të naftës në Mesdhe janë zbuluar me dekada më parë. Por, aso kohë kompanitë perëndimore ushtruan presion që ky gaz të mos dilte për aty, pra të mbahej aty ku ishte. Një lloj siç është nafta dhe gazi i Shqipërisë. Ju e dini se sa e pasur është Shqipëria, është vendi më i pasur me naftë dhe me gaz për frym në banorët e Europës, por ka një urdhër të madh të mos nxirret. Nuk është ky momenti. I njëjti gaz dhe të njëjtat burime janë zbuluar prej dekadash në Mesdheun Lindor, por kompanitë e fuqive të mëdha kanë thënë lëreni mos e hapni këtë kuti tani. Pse? Sepse aso kohë kur zbulua gazi i Mesdheut Lindor, bota ishte e mbytur nga gazi rus. Dhe tashmë që kemi hyrë në një fazë të re luftës Ukrainë-Rusi, blokada e gazit të Rusisë e ka lënë Europën komplet të bllokuar dhe komplet pa gaz. Tashmë ato rezerva të cilat u mbajtën peng dhe u lanë në fazën stand-by, pra në pritje, të varura, duhet të dalin rezervat e gazit, por nuk do të dalin për të pasuruar popujt që i kanë atë gaz. I duhet disa fuqive të tjera ky gaz. Europa ka nevojë për gazin e gjirit, por rrugët tradicionale të transportit të gazit janë në flak. Ngushtica e Hormuzit, Babul Mandab, kanali i Suezit, askush nuk e di se si do të shkojë historia e tyre. Askush nuk e di si do të shkojë historia e ngushticës Gibraltarit, nëse do të flasim të bim Afrikës poshtë, nga kepi i shpresës mirë, e të vim me kosto të jashtëzakonshme që të vi gazi në Europë nga ajo anë tjetër. Përveç mbylljes së ngushticës Hormuzit, e cila është e pasigurt. Babul Mandabi e dini historinë, që kontrollohet nga Jemeni përgjithsisht dhe nga Huthët, pra jemi në zonë lufte komplet. Rruga e vetme e mbetur që ka ngjetur për Europën përmes Sirisë drejt Kipros në zemër të Europës, por edhe ky projekt ka dy mure të pakalueshëm që nuk kalohen dot nëse nuk merresh vesh me ta. Dy muret e pakalueshëm janë Turqia dhe Egjipti. Kiproja është ku mbajt samiti, është nyja e litarit, është veriu, por një pjesë saj kontrollohet nga Turqia, dhe ky është mëkati që Europa nuk ka shans t'ia falë Ankaras. Dëgjoni me kujdes. Deklaratat që vijnë nga Brukseli janë impresionuese. Presidentja e Komisionit Evropian sapo e radhiti Turqinë në të njëjtën rresht me Rusinë dhe me Kinën. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s e quajti kërcënim global. Është hap loja, janë hap kartat. Dëgjoni me kujdes. Që të kuptoni arkitekturën e sigurisë, të ekonomisë dhe të gjeopolitikës është shumë e rëndësishme. Mos u merrni me pallavrat e këtyre këtu në Tiranë, do hapi ky parti, do rrëzoj Saliani, Berisha me Rama Berisha. Këto janë të gjitha një rrenë e madhe që s'ka lidhje fare. Loja po bëhet prapa perdës për këto histori të mëdha. Qa do bëni ju? Pa di më mraft pika s'keni qa të bëni. As mu, as ju. Të kuptojmë. Pastaj bën vaki, bëjmë një hap më të madh. Bën vaki, del në i burr shqiptar, apo në i gru, më e mirë se 10 burra. Bën vaki, dalin njerëz të cilët thonë hajde të marrim fatet e Shqipërisë në dorë, sepse jemi në një katraur të madhe dhe Shqipëria është e tradhtuar. Bën vaki, po ne nuk do të ndalemi. Do t'i shpjegojmë për natë shqiptarëve, urrejtësve dhe atyre që na duan. Gjithçka po ndodh. Dhe di edhe pse janë një pjesë e madhe të gjujzuar dhe të dorëzuar, do të kuptojmë, do të flasim me pjesën që kupton. Pse vjen ky sulm frontal në këtë moment? Sepse Turqia ka vijën bregdetare më të gjatë në Mesdheun Lindor. Pa Turqi, pa Egjipt, nuk ka marrëveshje për nga sjellse. Europa çfarë po kërkon?
që Turqia të tërhiqet nga Qipro dhe të largohet nga Siria. Ju e dini që pasi ra Bashar Asadi, Erdogani kontrollon komplet Sirinë dhe Ahmed al-Shara në Damask. Pavarësisht se Ahmed al-Shara ka preferenca i rreh zemra edhe në Arabinë Saudite, ka një lloj konsensusi mes Arabisë Saudite dhe Turqisë për të ndarë influencën në Siri, por në 70-80% Ahmed al-Shara në Damask kontrollohet tërësisht nga shërbimet sekrete turke dhe nga Erdogani. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Dhe gjithashtu përveç Sirisë, Erdogan tashmë i ka syt në Gaza. Pra, Turqia e do, Europa dhe NATO e do Turqinë jashtë Qipros, jashtë Sirisë dhe jashtë Gazës, atje ku ka hedhë syt Erdogan. Është loja e Gazit me Zdeut, lerini këto historitë pastaj me Kutse, me Aksa, me Jeruzaleme, me Islami, Krishtrimi, këto historitë janë dollar. Dollari, pastaj kisha, xhamia, këto i bëjnë gjitha si ti doni ju. Po puna parë dollar, lefta, euro. Hajde të keqe vllai. Pastaj i shpjegojmë ato punët e tjera, për çdo gjë, për çdo hap duhet nga i motor generator tjetër, këta ortodoks, ata musliman, këta qifut, këta të krishterë, këta katolik, është histori tjetër, se duhet karburant. Shqyqyr që ka zot. I zbërthej më vonë këto. Puna është lefta. Para, dollar, euro, qindra miliarda, triliona. Ekonomia botërore loj, ekonomia Europës loj. E du Turqinë jashtë Qipros, jashtë Sirisë, jashtë Gazës, e dun Egjiptin jashtë loja, dhe një zyrtar i lartë grek në fakt shkryti Turqia duhet të zgjedhë Shqip mes Hamasit dhe Europës. Çfarë do të thotë Turqia duhet të zgjedhë mes Hamasit dhe Europës? E vërteta në fakt është pak më thjeshtë se kaq. Europa kërkon që Siria të çlirohet nga ndikimi turk, që nga sjellësit kaloj aty pa pyetur askënd. Tani duhet pyesin Ahmed al-Shara. Po deri dje ishte Asadi. Pse se mbajtën Asadin? Sepse kishte një deal më të fortë që ishte bërë me Amerikanët dhe me Izraelin. Ishte një lojë më e fortë, është Tom Barak në mes, është ambasadori Amerikan në Ankara, ai i cili po luan të gjithë fijet e lojës. Por grekët kur nuhasin erën e Izraelit edhe të Amerikës e kthejnë pak lojën, sepse edhe turqit luajnë me 7 porta, sepse do mbrojnë edhe ata veten. Ju thash para pak ditëve, shefi BlackRocku takoi Erdoganin në Dolmabahçe, dhe kur vjen BlackRocku nuk vjen për të ble hotel, as për të hap fabrik. Është pronari sekret i botës, ju e dini. Vjen sepse po luan ekuilibra të mëdhenj gjeopolitik. Ndërsa Turqia po luan me diplomaci dhe mbi Egjiptin gjithashtu po bëhet një presion i jashtëzakonshëm, i frikshëm. Egjipti gjithashtu përballë brigjeve të tij ka rezerva të frikshme gjigande. Gaza në Palestinë ka rezerva të frikshme. Sigurisht i ka marrë Izraeli pjesën më të madhe, por ka ende shumë përballë brigjeve të Gazës, përballë brigjeve të Libisë, përballë brigjeve të Egjiptit, përballë brigjeve të Sirisë dhe të Turqisë e kështu me radhë. Në fakt, këto nuk janë zbulimet reja, janë karemat e vjetër që po përdoren tani, sepse tani është hap loja. U prish Sykes-Picoti, po bëhet rendi i ri botror dhe tani do dahen hartat prap nga fillim. Unë ja kam thënë që nuk është histori humori kjo, apo jo. Tashmë po përpiqen ta detyrojnë Kairon dhe këtë ushtarakun Sisin, që është në Egjipt, Mohamed Abdul Fattah Sisin, po përpiqen që t'i ushtrojnë presion për çështjen e Gazit. Dhe rajoni, sipas gjitha gjasave, do të destabilizohet patjetër, se janë qindra miliarda, mos them triliona në lojë. Për ta kuptuar tensionin dhe presionin dhe Egjiptit, duhet kuptojmë çik edhe krizën e Sudanit, po ju nuk do ju fuske kriza e Sudanit, se do bëhemi lëmsh pastaj, se do thoni o kërshnik na ke bë çorap. Na futin Sudan, dolëm këtu, ikëm në Europë, ikëm në Amerikë, u kthym në lindjen e mesme, në Hurmuz, Dardanele, po ç'ti bëjmë kështu, janë lojrat, janë shumë të ngataruara.
Shumë shkurt pra, për të kuptu krizën dhe presionin e Egjiptit duhet të kuptojmë pak lojën e Sudanit dhe kaosin e Libis. Mesazhi për Egjiptin shkurt, që të mos vuani shumë. Na jepni gazin, sepse në qoftë se nuk jepni gazin, zjarrin do ta kesh ke dera. Është Sudani poshtë, janë forcat që po bëhet kasapana e madhe atje, Emiratet me çunat e Turqisë, me Emiratet, me Izraelin, me Rusët, me Wagnerin, lufta e gjakut dhe e Floririt, histori e madhe. Dhe Libia. Presionin nga Egjiptit është, keni dy vatra zjarri, një në jug, një në lindje, një në perëndim, Libia dhe Sudani. Po i aktivizum, do ju bi flaka. Shihni Liban të shti për shembull, një vend që është duke kolapsu, që sapo ka falur kufit e tij në mënyrë të dyshimt, në mënyrë spektakolar, loja që po bëhet në Liban. Gaza, gazi që është përballë brigjeve të Gazës, ju e dini se çfarë sasish të mëdha. Por po e merr Izraeli sigurisht sepse nuk do ta lërë në duart e Hamasit. Dhe kjo është me bekimin e të gjithë lojtarëve të mëdhenj, sepse të gjithë duan hisën e tyre ke kjo tortë e madhe. Çdo raket që bie në këto zonat e luftës, ju duhet ta keni të qartë tani që është duke pastruar rrugën për platformat e gazit dhe të naftës, për kontrollin e energjisë. Tani, mos u gënjeni se kjo që po shihni nuk është fundi apo jo. Ky është vetëm ajo që shohim paraprakisht. Turqia, Egjipti, Arabia Saudite, Pakistani e din që sapo pluhuri i luftës me Iranin të fillojë të bjerë, pra sapo të qetësohet fronti i Iranit, lufta e përgjakshme do të nisë pikërisht këtu, në mesdheun lindor. Dhe unë ju kam thënë, kemi 4 luftra mas luftës i Iranit. Pakistani, mesdheu lindor, Europa lindore, Baltiku, Poliveriut, më e përgjakshme. Është një betejë për kontrollin e energjisë, për mineralet dhe për pasuritë e planetit, që do të përcaktoj kush do të sundoj botën në 50-100 vitet e ardhshme. Europa po kërkon të drejtën ligjore për të marrë pasuritë e gazit të vendeve të tjera. Por, a do të pranoj Ankaraja, Egjipti, Siria dhe këto vendet që dalin jashtë loje, a do të dorëzohen në Egjipt përballë shantazhit dhe zjarrit të Sudanit dhe të Libisë? Samiti i Kipros nuk ishte një samit për të bërë paqe, ishte samit për gaz dhe për naftë, kush do t'i marri. Është samit për hartat e reja që do të vizatohen me gjak dhe me gaz. Mesdheu po vlon në pikën maksimale të vlimit dhe këtë herë nuk është nga nxehtësia e diellit të verës, por nga flakët e ambicieve kolonialiste që nuk vdesin kurrë për fat keq. Kjo është historia e botës. Në xhungël të fortët të mëdhejt duan gjithçka. Pyetja për ju në këtë moment është, kur fushat e gazit nisin të pompojnë gaz dhe naftë, a do të jetë kjo energjia që do të ngrohë Europën, apo do të jetë shkëndia që do të djegë gjithë lindjen e mesme, dhe ndoshta edhe mesdheu? Të gjithë sytë tek mesdheu, sepse këtu fillon edhe bomba jonë shqiptare. Ju e dini që ne nuk i bëjmë analizat e mëdha për hobi, por i bëjmë për të kuptuar se ç'po luhet këtu në Shqipëri. Rama dhe Ferit Hoxha nuk ishin rastësisht në Greqi pikërisht tani, dhe nuk erdhi rastësisht Ferit Hoxha nga New Yorku, që e kishte quajtur Rama tradhtar në 2009, të vi nga New Yorku në Shqipëri, të vi të bëhet ministri i jashtëm nga dora e Ramës që e kishte quajtur tradhtar. Ky që tha në komunikim grupi privat në Ministrinë e Jashtme për shqiptarët e Maqedonisë Veriut, ata idiotët e Maqedonisë. Turp t'ju vi.
por do t'ju vijë dhe radha ju, do t'ju vijë dhe dita ju. Nuk është rastisht që shkoi Ferit Hoxha dhe Edi Rama u takuan fillimisht me Mitsotakisin, pastaj kaluan tek samiti i Kipros. Ju e dini historinë e 2009-ës, Ferit Hoxha nuk du të bim për sëritje, firmosi detin për Saliun, erëzoi kushtetusja, 9-0, pra u qujt njeriu që shiti detin, nga Edi Rama vetë. Sot e ka marrë Edi Rama rroba qepsin e 2009-ës për të qepur pazarin e radhës, për gazin e jonit të detit mes nesh dhe Greqisë. Sigurisht ju e kuptoni që kjo është një tradhti e vjetër, por që riciklohet me një pazar të ri, me një formë tjetër. Fabula që duan t'ju shesin ju shqiptarve, ne bashkë me ju, po përpiqen të prodhojnë një fabul. Cila është fabula? Greqia është sipas tyre dispečeri i ri i Trumpit në Ballkan. Pra kjo është paketa që po i ofrohet shqiptarëve sot. Ata duan që ju të besoni këtë, që Greqia është patronazhisti i Ballkanit me urdhër të Donald Trumpit në Ballkan. Dhe Amerika na kërkon ne që t'i bindemi Athinës, sepse Athina do të ketë në patronazh Ballkanin. Këtë teatr kush e ka vullosur? Teatrin e ka vullos ambasadorja amerikane në Athinë, e cila erdhi për të bërë vizitë këtu me minifund dhe takoi Edi Ramën në kryeministri në 12 të natës në një vizitë private, e cila më pas u paketua nga Rama si një suport indirekt i administratës Trump, por edhe nga njerëzit e Athinës në Tiranë, të cilët përpiqen ta ambalazhojnë fabulën e re, si kur Edi Rama është personazhi i cili e ka me detyrim t'i bindet Athinës dhe projekcionit të saj për energjinë, sepse pas kësaj energjie qëndron Amerika, e cila erdhi të shfaq interesin e saj nëpërmjet ambasadores me minifund, që u interesua për naftën, për gazin dhe për bilishtin, për minierat e Korçës. Kjo është fabula që ata po e ndërtojnë me shumë kujdes dhe duan të provojnë këtë narrativ që ju ta besoni. Prandaj u shfaq dhe ambasadorja në zyrën e Ramës me atë veshjen që thyen çdo lloj protokolli diplomatik, thjesht për të krijuar imazhin e një mbështetje urgjente që vjen nga dera e pasme e Washingtonit këtu në Ballkan, përpara se të vi generali që është përcaktuar në Athinë dhe të vi ambasador në Tiranë nëse kalon votimin e Senatit. Rama po përpiqet që ta shes këtë si një bekim nga Washingtoni, por në fakt është thjesht dorashka që Athina ka vendosur për të kontrolluar pasurinë e jonit dhe për të nxjerrë nga loja Turqinë në lojën e Mesdheut. Ferit Hoxha, ministri jon e jashtëm, është në thelb tekniku perfekt i këtij krimi gjeopolitik. Ai njeh koordinatat e jonit, njeh presionin dhe di shumë mirë si të tjetërsoj kufijtë pa bërgjur. Rama po e përdor Ferit Hoxhën për të koordinuar dorëzimin e sovranitetit detar të Shqipërisë, që gazi i vjedhur aty të rrjedh drejt Italisë përmes territorit shqiptar, gazi i Mesdheut dhe gazi i jonit. Dhe ne nuk përfitojmë asgjë. Ne jemi thjesht korridori që Greqia ka marrë me qira nëpërmjet Edi Ramës, i cili ka mbështetje nga Washingtoni, që e përfitoi nëpërmjet ambasadores me minifund që erdhi këtu nga Athina në 12 natës. E kuptuam lojën? Tani, mos u gënjeni shumë ju nga Trumpi dhe nga flamuri amerikan, se unë ju kam thënë të gjitha gjëmat që janë bërë këtij vendi dhe po i bëhen, janë të maskuara me flamur amerikan. Ky është projekt i SBA-s për Shqipërinë, bëhet marketingu i tyre. Është një pazar që është mbyll në Washington,
është kënga teksti të cilës është shkruar në Athinë dhe po bombardohet natë për natë tek mediat e Beogradit këtu në Tiranë. Kjo është lojë e Ferit Hoxhës dhe Edi Ramës për ta shndërruar Greqinë në pronare de facto të gazit të fëmijëve tuaj, pasurisë shqiptarëve këtu në Jon. Ata që dikur shpalleshin tradhtar për një vizitë në Athinë, sot ulen në preherin e Athinës, duke shpresuar se minifundi nga ambasadore dhe dritat e mesnatës do të mjaftojnë për të mbuluar shitjen e radhës dhe për të krijuar dekorin. Mbreti është lakuriq. Tradhtia e 2009-s nuk paska qenë parimore, por thjesht çështje kush do ta merrte rrëshfetin e historisë. Sot dispečeri i ri i Ballkanit është Athina, teknikët janë në Tiranë dhe çmimi do të paguhet me gazin e Jonit. Kujdes, hapni sytë të kufit. Kush nuk e ka memorien të gjatë, do të paguaj shtrejt me pasurinë e fëmijëve të vet. Këtu tani shkojmë për t'i vënë kapakun asaj që po ndodh në Islamabad dhe në Pakistan, Washingtoni, ka lëshuar një bombë mediatike, iranianët janë gjujzuar. Kërkuan takim ball për ball, por brenda pak minutash Teherani godet me një të vërtet të hidhur. Abbas Arakxhi, ministri i jashtëm, arkitekti i diplomacisë iraniane, deklaron dhe trondit. Amerikanët po gënjejnë. Pse ky teatr? Kush janë negociatorët e Trumpit? Steve Witkoff dhe Jared Kushner. Çfarë thot The Guardian britanike? Anglezët thonë dërgimi i Witkoffit dhe i Kushnerit nuk është diplomaci, është një mesazh nga Washingtoni që ka deleguar politikën e tij të jashtme tek rrethi i ngushtë i Netanyahus. Pra është mesazhi i Trumpit, ky nuk është i pavëmendshëm Trump. Dërgon pikërisht Witkoff dhe Kushner për t'i dhënë mesazhin Izraelit se politika ime e jashtme, ja ku e keni, po e kontrolloni. Nuk ka negociata. Ka vetëm ultimatumet maskuara si dialog. Irani e di shumë mirë, Kina e di shumë mirë dhe ja thot edhe Iranit për natë në vesh. Dhe kjo na çon tek lëvizja që po terrorizon inteligjencën botërore. Alarmi ka mbritur në Kinë dhe Kina ka ndezur botën flak. Është hedhur në sulm dhe ka akuzuar Amerikën si një hegemone grabitqare. Amerikanët ka thënë janë hajdutët e botës, po ushtrojnë hegemoninë e tyre grabitqare. Kjo është e rëndë. Vi nga Pekini do të thotë që ata kanë marrë vendim për të eskaluar, për të përshkallëzuar përplasjen e Washingtonit. Përplasja e Pekinit, e Dragoit, me Washingtonin, që ka drejtu botën deri tani, nuk është me pasojë të lehta. Ndërkohë që bota flinte një natë më parë, në Pekin zyrtarët e lartë kanë lëshuar butonin e kuq, kanë shtyp butonin e kuq. Xi Jinping ka bërë atë që nuk e çonte njeriu në përmend. Refuzon takimin me delegacionin amerikan. Media shtetërore kineze, Global Times, përdor një term që ka ngrirë kancelarit. Kinezët kanë thënë hegemonia grabitqare e Amerikës. Think tanku CSIS thot Kina ka deklaruar evakuimin, ka bërë thirrje, ka njoftuar evakuimin e menjëhershëm të qytetarëve të saj nga Irani. Mbrëm, pra para pak orësh. Ky nuk është një protokoll rutin. Ky është njoftimi më i madh që tregon se kinezët e kanë kuptuar se sulmi ndaj Iranit është duke u bërë gati dhe shumë afër. Pse Pekini është kaq i sigurt? Sepse historia përsëritet. Amerikanët godasin gjithmonë kur tregjet janë të mbyllura. Fundjava erdhi, ne jemi brenda fundjavës, një goditje kirurgjikale mendojnë kinezët për të paralizuar Iranin përpara se bursa të hapet ditën e hënë. Kina
pret zjarrin brenda orësh. Ky është njoftimi kines. Por këtu historia me një kthes që as skenaristët e House of Cards nuk do ta mendonin dot. Një rrjedhje nga Pentagoni ka zbuluar listën e zezë të administratës së re. Ç'është kjo listë e zezë? Spanja ka refuzuar të dërgojë anije pezullim nga NATO për Spanjën. Britania hezitoi, kërcënim me ishuj e britanik. Emmanuel Macron çfarë thot? Europa nuk mund të jetë më një vasale që ndëshkohet pse nuk ndjek verbërisht luftrat e dikujt tjetër, ka për Amerikën. Ky është momenti i sovranitetit ose i vdekjes së aleancës. Dhe pyetja që shtrojmë sot është apo shëmbet NATO për hir të Netanyahus? Për herë të parë, Parisi dhe Berlini po shohin drejt Madridit me simpati dhe drejt Washingtonit me frikë. Një tërmet gjeopolitik nëntballë që po e ndan perëndimin dysh. Këtu të shohim pak për te emocioneve që gjuhën e shifrave dhe refuzimin saudit. Shkojmë pak tek CENTCOM-i, komanda amerikane e luftës në lindjen e mesme. USS Gerald Ford, USS Abraham Lincoln dhe W. Bush në rajon. 200 avion luftarak kanë mbrit në lindjen e mesme. 1000 marinsa në ngushticën e Hormuzit sapo kanë mbritur atje. Ben Gurion, aeroporti i Tel Avivit, i shndërruar në një bazë logjistike amerikane në këto momente, aeroporti i Tel Avivit. Nëse kjo ju duket si paq, atëherë lufta duhet të jetë një ferë. Por ka një mungesë të madhe në këtë ekuacion, është Arabia Saudite. Riyadhi zyrtar ka mbyllur komplet hapësirën ajrore. Mesazhi i princit Mohammed bin Salman është i prerë, nuk do të jemi karburanti një lufte që shkatëron vizionin ton për vitin 2030 për të shpëtuar karrierën e Benjamin Netanyahus në Tel Aviv. Kjo ka qenë deklarata e Arabisë Saudite. Izraeli pretendon fitore, por faktet bërtasin të kundërtën. Gaza nuk u nështrua, Libani nuk u thye, Irani nuk u gjunjëzua, dhe tani e vetmja shpresë e Tel Avivit është të tërheq gjigandin amerikan në një humner ku nuk ka më kthim nga pas. Nuk ka në fakt rrugë tjetër Netanyahu. Ne jemi në pragun e një epoke krejtësisht të re, një epokë ku besnikëria kushton më shumë se tradhtia, skena është gati. Anijet janë në pozicion, avionët kanë ndezur motorët dhe bota po mban frymën drejt kësaj fundjave, duke dim çfarë do të ndodhë, të cilën kinezët e kanë përshkruar si fillimi i ferrit. Tani pyetja për ju që na ndiqni në këtë rrugtim, ju që ndiqni faktet dhe hijet, kur presioni amerikan të mbrik kulmin, a mendoni se do të shohim një Europë që ngrihet në këmbë dhe të thotë mjaft, duke shkaktuar shpërbërjen e NATO-s siç e njohim ne, apo do të jetë ky një sulm i paralajmëruar nga Pekini, akti i fundit i një hegemone që është duke djeg gjithçka. Ky ishte udhëtimi ynë i sotëm në prapaskenat e fuqisë botërore, miq. Qëndroni të informuar, sepse në këtë lojë padituria është rreziku më i madh. Unë ju ftoj të shihemi në analizën e radhës, deri atëherë mbajini sytë hapur. Kujdes, loja është e madhe, në orët e fundit Donald Trump sapo ka dalë, ndërkohë që unë po regjistroj këtë bisedë, po shoh që Donald Trump ka njoftuar anullimin e vizitës së Jared Kushner dhe të Steve Witkoff për në Pakistan. Nuk kanë për të shkuar më, nuk ka negociata. Që do të thotë, kjo është tepër e rrezikshme dhe Xi Jinping nuk ka për të takuar me delegacionin e Trumpit. Çfarë po ndodh në prapaskenë, një zot e di. Dragoi kinez po i bie kambanës alarmit. Paralajmërimet pa precedenta për evakuim të qytetarëve tregojnë se diçka e madhe po vjen. Pekini pret një goditje të jashtëzakonshme amerikane në orët apo në ditët në vijim. Termi hegemoni grabitqare dominon skenën, ndërsa tërmeti ka goditur NATO-n.
Shumë, shumë, shumë e komplikuar situata, gjithsesi, unë ju falenderoj për kohën tuaj të shmuar, mbështeteni kanalin nëse ju besoni se ka vlerë të kjo që Kreshniku po bën. Për gjithë ju që më shihni për të parë, unë jam Kreshnik Osmani, ju flas nga Akademia Gjeopolitike e Lëvizjes Andeu. Mos harroni ta mbështesni kanalin me të gjitha format që mundeni, të rrisim këtë zë, këtë dritare, qofse mendoni se është me vlerë për shqiptarët. Derisa të rishihemi sërish, qofshit gjithë të lumtur pranë të dashurët tuaj dhe paçi një fundjavë të këndshme dhe të qetë, larg ferrit, larg luftës, larg ngjarjeve të rishtuese. Por asnjëherë duke fjetur, gjithmonë me vëmendjen në skenën e lojës, sepse kujt i rrëshket këmba në këto momente historike, sigurisht, veçanërisht vendeve të vogla, nuk bëhet më as për 50, as për 100 vite të ardhshme. Në mos e humb të kokën fare. Mirë dëgjofshim. Natë e mirë për sot.